Të nderuar deputetë, Kjo seancë mblidhet pas farsës elektorale më të turpshme, pas rënies së perdes së hekurt në Europën ish-komuniste. Kjo seancë mblidhet pasi partia e krimit me në krye Edi Ramën zhvilloi farsën zgjedhore më kriminale që ka njohur ndonjëherë historia e vendit. Kjo seancë mblidhet pasi, në shkelje të të gjitha ligjeve kombëtare dhe ndërkombëtare, Edi Rama përdori 76 milionë euro për dhuratë, për votë, për 48% të pensionistëve, të, të votuesve. Pasi fali 200 milionë euro gjoba dhe tatime, gjoba dhe kamata për të marrë votat. Pasi mobilizoi kartelet më të rrezikshme të drogës në Europë, deputetët e këtyre karteleve zëvendësojnë ju në këtë parlament, jo se ju nuk ishit mëkatarë, por vetëm njëri prej tyre, Arkendi, Arkendi, që mori 2000, ja ku e kam këtu, më duket, apo jo, që mori 2500 vota në 2021-shin, mori këtë vit nga Troplinët 5000 vota më shumë se Edi Rama. Ju mblidhni këtu pasi klanet e vrasësve, drogës, kartelet e drogës, sjellin në këtë parlament 28 deputetë në lista të mbyllura dhe të hapura. Ju mblidhni sot këtu pasi për të blerë votat me drogë, kreu juaj firmosi mbjelljen e 28.000 hektarëve kanabis në mbarë vendin. Ju, mbill, ju mblidhni sot këtu në një kohë kur votën e parë të diasporës shqiptare e manipuluat në mënyrën më të egër, kur 1.6 milion shqiptarëve ju shkelmuat votën. O botë e krimit, s'mund të ishit ndryshe ju. Përfaqësues të klaneve më të egra të drogës dhe vrasësve s'mund të ishit ndryshe. Këta mund të ishit. Po, po, shumë herë më e ndershme do ishte që këtu në parlament të ulej Xhevdet Troplini, Altin Hajri, Elvis Doçi, Suel Çela, Bahri Bajri, Pëllumb Gjoka, Arben Qimja, Renato Salihi, Orik Shyti dhe të tjerë të cilët u përdorin ju si lecka politike. në funksion të perandorive të tyre të krimit. Koha mbaroi. Cila kohë? Koha juaj ka mbaruar, ka perënduar. Folës, folës pro, Niko Peleshi. Zoti Peleshi, vijoni.